Gjithashtu lajm për marrëdhënien tënde me bashkëshortin. Mm-hmm. Ka një krizë në çift, duket se po shkojnë drejt divorcit. Në fakt, çfarë praj sa mund të shprehesh, është e vërtet? Tani, e para njerë unë jam munduar që ta mbaj sa më largë opinionit publik, syrit publik, sepse ai ka vendosur vetë që mos të jetë pjesë e kësaj, dhe jam munduar gjatë gjithë kohës që t'ja plotësoja të dëshirë, qoftë atij, por edhe vajzës, sepse vajza është shumë e vogël, por gjithsesi mendoj që njerëzve të mi të dashur dua t'ja respektoja të privatësinë e tyre, dhe por nga ana tjetër mundohem të jem sa më transparente me publikun, sa më e sinqertë, sa më e hapur, dhe largesa, si thuash, nga Amerika, duke jetuar në Shqipëri këto 4 vitet e fundit, e ka bërë goxha të vështirë raportin ton. Por mendoj që dhe kjo është një proces, dhe ajo çka është e rëndësishme për ne është të kemi vajzën dhe të kemi një raport sa më të mirë me të dhe me njëri tjetrin, për të respektuar qoftë atë raportin që kemi me njëri tjetrin. Dhe ja dalim shumë mirë, ja dalim shumë band për këtë gjë. Kështu që tash është një proces, kështu që asgjë nuk do doja që të jepja një detaj ku ai mos të ndjeshe mirë, ose vajza ime që mund të ndjek si emision, për shumë në këto momente. Kështu që mundohem sa më shumë të arruaj privatsin, por është e vetë kuptueshme që momenti që jeton në largësi, ka probleme ose ka vështirësi në raporte, sepse është totalisht njërzore. Pushimet e verës do t'jenë së bashku? Do t'jenë në Shqipëri apo do t'kthesh prap në... Do qëndroj në Shqipëri, dhe mund të kemi edhe, po, pa tjetër, do jemi brenda në Shqipëri dhe do e shfrytëzojmë këtë rast që të jemi këtu dhe të shkojmë në për brigjet shqiptare.